por heqën dof. Jo kam thënë që në fillim me vaksinën jashtë kamerave, jashtë syve të publikut, jashtë pasqyrave të komunikimeve të qeverive është sagë në vete. Është një luftë tregtare, politike e jashtëzakonshme. Dhe unë mua vjen shumë mirë që ne ja kemi dalë të mos mbetemi në rrethin vicios ku për fat keq janë shumë tjerë. Po ashtu unë nuk e kam harruar që kemi marrë një zotim për të ndihmuar Kosovën, por dua të sqaroj që rregullat të jetë strikte dhe kufizimet jashtëzakonisht të forta që kompania Pfizer ka vendosur, siç kanë bërë nga njëra anë që ne të mbetemi strikt në mbajtjen e sekretit për origjinën e vendit nga kanadhur, nga na erdhën dozat me të cilat filluan fushatën e vaksinimit, e bëjnë të pamundur që ne të dhurojmë doza vaksinash. Ama nuk e bëjnë të pamundur që ne të mund të ofrojmë vaksinim për një numër mjekësh dhe infermierësh nga Spitali Covid i Prishtinës, siç e kemi premtuar. Gjë që duhet bëhet këtu në territorin e Republikës së Shqipërisë. Dhe për këtë arsye i kam kërkuar Ministrit të Shëndetësisë të komunikojë me homologun kosovar dhe në momentin kur miqtë tan do të vendosin, ne jemi të gatshëm që të mikpresim me njëherë si fillim 50 bluzat bardha nga Spitali Covid i Prishtinës, kuptohet, për të dyja dozat.